Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik thekson se akoma nuk ka vend për panik, por vetëm për kujdes të shtuar duke përsëritur edhe njëherë rekomandimet. Shmangni kontaktet e ngushta me njerëzit që vuajnë nga infeksione akute të frymarrjes. Sa të jetë e mundur, shmangni përshëndetjet me shtrëngim të duarve. Shmangni përshafimet dhe puthjet për aq kohë sa jeni në rrezik nga infeksionet respiratore. Lani shpesh duart, veçanarisht pas kontaktit të drejtë për drejtë me njerëzit e smur ose në vendçëndrimin e tyre. Lani duart porsa hyni në shtëpi ose në ambientet punuese. Lani duart para fillimit të përgatitjes së ushqimit. Lani duart pas përdorimit të toaletit. Lani duart sa më shpesh me ujë e sapun për 20 deri në 30 sekonda, veçanarisht pas kontaktit të drejtë për drejtë me njerëzit e smur ose në vendçëndrimin e tyre. Evitoni përdorimin e tualeteve publike. Lani duart sa herë që të shitni apo kulliteni. Shmangni prekjen e ftyrës dhe mbuloni gojen dhe hundën me faculet, me mëngë ose para kra gjatë kollës dhe të shitjes. Pastaj hudhni faculetat e përdorura në shportën më të afër të mbeturinave. Nëse keni ethe, kollë dhe vështirësi në frymarrje, kërkoni menjëherë ndihmë mjekësore dhe tregoni historinë eventuale të udhëtimit jashtë vendit.